përshëndetje në zënës të dashur, mirë se po takojmë i sërish në lëndën e geografisë me klaset e gjashta. Njësë jam si për sot është ujrat në në toksore. Në të dashur, për diri sa ju jeni në klas, ju këshilaj që të bëni një eksperiment të fjeshme me simë zënësin tuaj. Do të merë një sasi dheu nga oborri shkollës tuaj dhe ta avendosni në një enë. Do të shtoni pak uj, pra sikur në fotografi, dhe do të shenë se qëfar do të ndodhë. Mendoj që është një eksperiment që ja vlen të aprovani nëse jo në shkollë, të pakëtën edhe në shtëpi. Gjatë ciklit hidrologik një pies e ujit që ndra në si e tokës duke formuar ujra si ku uje mund tjetë me levizje si që janë ljumejt, apo i qetë si që janë ljëqenet dhe moqalet. Po ashtu uje mund tjetë në gjendje të lëngët dhe të ngurt. Në ujrat si përfaqësore hynë burimet, përroskat, ljumejt, ljëqenet, akullajat dhe moqalet. Në varsi të veqorive të shkëmbenjive, një pies e ujit si përfatsor dhe për tanë, apo infiltrohet në brendit të shkëmbenjive, duke kryuar kështu ujrat në nëtoksore. Ujrat në toksore janë ato pjesë të ujrave që ndodhe nën si përfaqën e tokës, përfshin ujrat që ndodhe nën shkëmbenjë, Pjesa më e madhe e ujrave nën toksore e kanë originën nga reshjet atmosferike, ku uji është infiltruar nën në si përfacin e tokës. Shkëmbin përmbajnë pore apo zbraz që mundësojnë depërtimin, levizjen dhe grumbullimin e ujit nën toksorë. Pra porositeti, paracetë sasin e poreve që ndodhen në shkëmbenjë, me rëndësi është që porët jenë të lidhura me styre ku mund të qarkuloj ujë. Përveç ujrave freatike, ujrat në toksore mund të jenë të rrethuara nga shkëmbin jo ujlëshues, apo kompakt, argjell, alevert, duke formuar akujfere artezjane apo me presion. Ujrat artezjane janë me presion dhe në rast të shpimit të tyre kryohen burime si shatërvan apo fontan dhe kënit paracitur fontanën originale apo natyrore në fotografi. Në varsit të presionit, Ujë në toksor mund të ngritet, por të mos dal në bisi përfaqën e tokës, edhe në këtë rast këto ujra quen subartezjane. Në veçan ti pra gjende në Kosovë, në pjesën e Dugajinit, në Prizren, në Suharik dhe në Istag. Atëherë, kërë të flasim për këto ujra, duhet të shofen pa tjetër pra ju e pat në përmes një video shumë të shkurtër se qëfar është burimi i ujit. Pra dalja ujrit në në toksor, në si përfaqe quhet burim. Burimet hasë në vendet ku nivelli ujrave në toksore prejet në si përfaqe topografike. Egzistojnë lojet e ndryshme të burimeve, të cilat klasifikohen si pas prurjes, temperaturës, kohës e të tjera. Burimet të veçanta janë burimet karstike të cilat njën me emrin gurra të tila në Kosovë janë burimi i drinit të bardhë, e i stogot, vrelës e të tjera. Ndërsa burimet të cilat kanë temperatur, quhen burimet termale, ato të cilat kanë mineralizim, quhen minerale, ndërsa ato burimet të cilat kanë edhe mineralizim edhe temperatur, quhen termominerale. Të tila në Kosovë janë burimet e banjës e pejës, klokotit, banjëskës e të tjera. Detyrë të shqepjen dhe në sëdashur, ju do të plotësan pyetjet në faqen 115 në, në Liber dhe të plotësan një e punës në faqen 61 të 62. Në dhe 62. Ndhe në së dashur, ka që kishen për të njësimë simore. Ju faleminderi për vëmendjen dhe shihemi ore të arshme.